حي على الفلاح. ورسوله وصفيه وخليله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه طيبين طاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Vlezër pehirt Allahu subhanahu wa ta'ala, pikëpari falëndrojmë Allahu në azogjel, Allahu në falëndrojmë dhe vetëm për Allahu ndim dhe falje kërkojmë. Për shëndetje tona të përzemër të jedrgojmë Muhammedit sallallahu alaihi wa sallam, një lutë më të dashur në ruzullin toksor, vula e profetësisë. Për shëndetjet qofshin mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi të gjithë ato të cilët do ta ndjekin rrugën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam deri në ditën e Kiametit. Lezër për hir të Allahu subhanahu wa taala, vetë ishim dëshmitar se para 2 net ose 3 net mund të themi njerëzit më të madhe, një numër të umetit të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam në botë festonin natën e Isras dhe Mirajit. Festoni natën e Isras dhe Mirajit nga jo se kam betur tradit në mesin e njerëzve me kohë që të festohet Israja dhe Mirajit. Mirë po, ne për të folim dhe të përmendim gjithë shka në detaje lidhje me Isran dhe Mirajit, pa dyshim se na nevojitet shumë kohë dhe na nevojitet shumë orë. Po ne do mundohemi përmes disa pikëve ti përfshim ose ta përfshim këtë udhtim të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, i cili udhtim ishte prej çabes, prej shtëpisë Allahu subhanahu wa taala, pastaj Mesjidul Aqsa e pastaj mbi 7 kat qiell. Ne për ta përfshir në një farë mënyre ose duke tentuar, duke munduar që të cekim diçka pak më shumë, ne do të cekim disa nga dobit e Isras dhe Mirajit. Pra çka përfitojmë, cilët janë dobi, cilët janë fawaid, faidet e këtij udhëtimi të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Për Muhamedit sallallahu alaihi wasallam si profet i Allahut azza xal, po edhe për ne si ummet i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, çka përfitojmë, çka mësojmë nga ky udhëtim i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu duhet pasur parasysh se të gjithë dobirat ne nuk do të kemi mundësi që t'i përmendim sante në këtë ligjërat. Po ne do të përmendim 6 ose 7 ose 8 në varësisht mas kohës prej atyre dobirave. Nëse na mundson Allahu subhanahu wa taala, ligjëratën e ardhshme mundemi që të vazhdojmë inshallah të përmendim me radhë nga dobitë e Isras dhe Mirajit. Do shta dikush prej jush do të thotë pse të përmendet diçka për Isran dhe Mirajin masi që kaloi dita ose masi që kaloi momenti nata kur njerëzit do më thënë e festonin. Qka është e nevojshme masi ma njerëzit festuan që të përmendet qëta është dhe të folet lidhe me Isran dhe Mirajin? Duhet të folet qëta është për shkak se disa herë kur u fol njerëzve për një risi, për një shpike që është përhap mesin e tyre dhe që e praktikojnë me të madhe, si kërna në tjetër ne undihmojmë atyre dhe u akujtojmë që ato të nisin të praktikojnë qatë risi, qatë bidat. Pra ndaj edhe si hudbe të cilën e majta sot ishte kjo nga jo se mos të akujtojmë njerëzve se njerëzit u apin shumë rënsi gjërave të cilët nuk kanë bazën fejnë të Allahu subhanahu wa taala dhe në më thanë kalojnë jetën me qëksi gjërat të cilët duke u munduar se do të afrohen ke Allahu subhanahu wa taala, mirë po realitet njerëzit aq më shumë largohen prej Allahut azza wa xal. Si pikëpari Isra'a dhe Mirajit patyshim se përfshin shumë dobira. E disa prej atyreve, dobia e parë është se shumë prej profetëve bën shpërngulje, bën hijret në Beitul Maqdis, në Mesjidul Aqsa. Edhe kjo është një prej dobirave ose prej shkaqeve që edhe Allahu subhanahu wa taala ja mundsoi Muhamedit sallallahu alaihi wasallam që ta bën udhtimin prej Mekës në Mesjidul Aqsa. Nga ajo se shumë edhe prej profetëve shkuan e vizituan dhe bën hijret, u shpërngulën në atë vend. Përmbledhja kësaj si dobi, gjithashtu duhet pasur parasysh se Allahu subhanahu wa taala ja bën një medije Muhamedit sallallahu alaihi wasallam se ummeti Muhamedit sallallahu alaihi wasallam
është umeti i cili ka më shumë të drejtë ndaj Mesxhidul Aqsas. Është umeti i cili ka më shumë merita dhe ka më shumë të drejta lidhje me Mesxhidul Aqsan se sa çdo grup tjetër, se sa çdo, më thash, shoqëri tjetër të cilët i përkesin ndonjë feje tjetër. Ja boni me di Allahu subhanahu wa taala se umeti tan o Muhammed janë ato të cilët zemrat e atyre do të mërziten për shkak të largësisë dhe gjendjes së Mesxhidul Aqsas. Umeti tan o Muhammed do të jenë ato të cilët do të pikëllohen dhe do të jenë shumë të mërzitur me atë se çka do të vunë njerëzit të cilët janë mes në rreth Mesxhidul Aqsas. Mesxhidul Aqsaja, në më thënë, ne e hupëm prej durve tonë në Mesxhidul Aqsan si shkak, për shkak se ne ja kthyem shpinën fejst Allahu subhanahu wa ta'ala. Pra, mas i elam anësh dinin Allahu ta zogjel, mas i elam anësh praktikën, veprën, ilam anësh urdhët Allahu subhanahu wa ta'ala dhe ndalesët Allahu ta zogjel, atërës shka ndodhi, ne e hupëm Bejtul Maqdisin, në më thënë Mesxhidul Aqsan prej durve tona, ku që ta ashë, në më thënë, është në durve të jehudve duke lutur Allahu subhanahu wa ta'ala që Allahu sa më shpejt ta çliron këtë vend. Pri përgzimeve ose pri lajmeve të mira profetike nga Muhamedi sallallahu alaihi wasallam që mund ta përmendim në këtë pikë, në këtë dobi e parë të Isra's dhe Mirajit, është se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam tha, hadith është i cili është në Sahihul Bukhari dhe Muslim, la taqumu sa'a, nuk do të ndodhë kiameti hatta yuqatilu muslimun al yahud, gjersa muslimanët ti luftojnë yahudët, edhe do ti luftojnë hatta yaktabi al yahudi wara al hajri wal shajri, gjersa yahudia të fshehet përmbas gurit dhe drurit, edhe të thotë druri dhe guri, ja muslim, ja abdallah, o ti musliman, o ti robi Allahut, ta'al inna khalfi yahudin faqtulhu, asse pas meja është yahudia dhe mbyte, illa gharqat fa innahu min shajaril yahud, përveç se gharqadi cili është pemë e yahudve, si pemë e vetmja e cila pemë nuk do të fole, nuk do të japë isharat, nuk do të japë lajm muslimanit që ta mbyt yahudin. Nga ky hadith në kuptojmë se me lejen të Allahut subhanahu wa taala kurdo herë që i vend i shejt që ju mundësua Muhammedit sallallahu alaihi wasallam të uthton prej qabes deri në advent, pas të mbishtat ka qiel, me lejen të Allahu subhanahu wa ta'ala, inshallah do të shlirohet ai vend. Me ne ose pa ne, ai vend do të shlirohet. Duhemi ose nuk duhemi, ai vend do të shlirohet, se shlirimi ati vendi është prej sunenillahi të bareke wa ta'ala, prej gjërave natyrore, ose prej proceseve të kësaj dynjaje që Allahu subhanahu wa ta'ala e ka caktuar, sa e vendot shlirohet dhe hike nuk ka. Si dobi e dytë e Isra's dhe Mirajit, që ka mund të përfitojmë, pse Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, ose pse ju mundësua Muhamedi sallallahu alaihi wasallam të udhëton natën e jo ditën. Pra ishte Isra dhe Mirajit, Isra do më thënë i udhëtimi natën, Benu Izrail, pse u thot jehudëve Benu Izrail, bitë e Izrailit, pra ishte Jakubi a.s. se shumë u thton të natën. Pra ndaj e dhe e mërtua kjo natë, në më thënë Isra, se uftimi Muhammedi s.a.s. u bo natën. Po, qka mundemi të përfitojmë nga kjo uftim, qka u bo natën e nuk u bo ditën? Se nata është koha, zemenu njënesu fihi lë muslimu billahi subhanu ta'ala. Nata është një kohë, ko muslimani aqë ma shumë e ndjena atë afërsin me kryusin me Allahu subhanahu wa ta'ala. Nata është ajë kohë ku muslimani është i pëkutur prej dynjas, është ma shumë i larguar prej dynjas, pse se nata është koha ku muslimant pushojnë, flenë, ditën punojnë, ditën e ma shumë të angazhuar me dynja, nësa natën pushojnë. E Allahu subhanahu wa ta'ala ja mundësoj Muhamedit sallallahu alaihi wasallam që ta bën këtë udhtim në atë kohë kur aq më shumë lishmëria e robit me Allahu subhanahu wa taala është më e fortë. Si dobi e tretë, çka do të thotë dhe çfarë vlere ka të jesh robi Allahu subhanahu wa taala? Se Allahu azza wa jall në këtë ajet kuranor në surën Al-Isra, subhanalladhi asra bi 'abdihi, madhruar shoft ai i cili në më thënë, ja mundësoj robit e ti që të uthëton, pra robit e ti. E mërtoj Muhammedin sallallahu alaihi wasallam rob.
fjalën rob Allahu subhanahu wa taala me njërë e bashkangjit me çdo gjë e dobishme që Allahu subhanahu wa taala e cek librin e tij. Për shembull këtu udhtimin me njërë subhanalladhi asra bi abdihi, robin e tij. Pastaj se robi Allahu subhanahu wa taala muslimani nëse mirë koncentrohet, mediton mirë Kur'anin, do të vërejnë se me të vërtet Allahu subhanahu wa taala në gjërat më të vlefshme e ka emërtuar Muhamedi sallallahu alaihi wasallam si rob në librin e tij. Thot Allahu subhanahu wa taala: "Wa lamma qama Abdullah kadu wa lamma qama Abdullah yad'u." Në çështjen e davetit e thirrjes e përmend Allahu subhanahu wa taala çështjen e thirrjes, pra abd, rob. Pastaj fa auha ila abdihi ma auha, dhe i shpalli robit të tij. Menjëherë e bashkangjit fjalën rob me shpallje. Pastaj gjithashtu Allahu subhanahu wa taala çka thot për profetët, për pejgamberët: "Wa laqad sabaqat kalimatuna li ibadina al-mursalin." Pra fjala ton u shpallur, u ka zbritur edhe robërve ton profet. Pra Allahu subhanahu wa taala të gjithë profetët i ka emërtuar rob. Edhe Allahu subhanahu wa taala Muhamedi sallallahu alaihi wasallam e emërton rob dhe e afron ose e lën më një herë fjalën rob mas Isra's. Kjo si dobi e tretë, si dobi e katërt, duhet pasur parasysh se djetartë islam kanë një mosmarveshje shumë e madhe në çështjen e Isra's dhe Miraxhit. Edhe se di pse nuk është kohë të vendisohemi edhe sa herë kur vije muaji Rajab, aq shumë do të thënë shënime, aq shumë postime, aq shumë kundërshtime mes muslimanëve, posaçërisht hoxhallarët të cilët kanë mundësinë dhe njohin gjuhën arabe dhe i lexojnë fetfat, i lexojnë librat e dietarëve të kohës së kaluar dhe mosmarrveshjet e tyre dhe çka thonë dietarët islam për natën e Isra's dhe Miraxhit, se valla është natë, siç e festojnë 27 natë ose ku ta diçka, apo nuk është natë. Pra ne jemi njerëz të cilët jemi të obliguar që t'i pasojmë dietarët, se dietarët janë warathatul anbiya, janë trashëgues të profetëve. Dhe Allahu subhanahu wa taala na urdhëron që ne t'i pasojmë dietarët. Se smutia më e madhe është ignoranca. Mirë po ignoranca shërohet duke i pyetur dietarët. Ti si person, nëse nuk e njeh dhe dyshon, shif, interesoju, lexo, ashtu që edhe vi do të vendisohesh, po edhe njerëzve do t'u mundsoj që ta kuptojnë të vërtetën, që mos ta hupim ma kohën me çeksi gjëra, për shkak se në anën tjetër është edhe turp për ne si umet i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, çdo vit kur të vinë raste të tilla, sa jeni duhet të kundërshtohemi dhe duhet të diskutojmë, të polemizojmë ndërmjet veti. Dietarët islam duhet pasur parasysh se kanë një mosmarrveshje shumë e madhe në këtë çështje. Mos marveshje lidhje me çka, se cilën natë ka ndodhë kjo, ose cilën muj ka ndodhë kjo. Imam Kurtubiu el Maliki, rahmetullahi, i përmend 5 thënje të djetarve për çështjen e Isra's dhe Miraxhit. A Imam Suyuti, rahmetullahi, i përmend 15 thënje. Pra thënje të kundërta, dikush thuan Rajab, dikush thuan Muharram, dikush thuan Ramadan. Pra muaj të ndryshme, nuk thuan, dhe më thënë, nuk janë të gjithë të një mendimit, se është në muajin Rajab, ose nuk janë për shembull dy grupe thuhen është në muajin Rajab, po kanë kundërshtim në natën. Jo, kanë kundërshtim edhe në muajin. Çfarë? Masi kanë çështën kundërshtimi madh, kundërshtohen dhe nuk dihet se cilën natë ka qenë Isra dhe Miraxhi dhe në cilën muaj. Automatikisht na ndalohet neve që neve të festojmë një natë dhe ta veçojmë këtë natë me namaz natë ose ta veçojmë me agjërim ditën mas kësaj natë, pse se Muhamedi sallallahu alajhi wasallam ka udhëtuar në këtë natë. Duke ditur se nuk ka argument i qartë, i pastër, deci direkt nga Kurani dhe Suneti dhe nga fjalët e sahabëve. Atëherë na ndalohet neve që ne të festojmë diçka për të cilën nuk ka argument. E dimë ne se nata e Kadrit është në 10 netët e fundit të muajit të Ramazanit, në netët tek. Dhe se ka hadithe që kanë ardhur plot nga Muhamedi sallallahu alaihi wasallam dhe aty nuk ka diskutim mes muslimanëve. Po këtu në Isra dhe Miraxhi pra ka mosmarrveshje shumë e madhe. Atëherë duhet pasur parasysh se duhet ta dallojmë ibadetin si ibadet dhe përcaktimin e kohës ose ditës, duke veçuar këtë kohë ose këtë ditë ose këtë moment me ibadet, me adhurim. Çfarë?
nëse ti si musliman e ke pasur traditë sa herë ditën e njëjtë të agjërojsh. Dhe ka ardhur nata Isra dhe Miraxhi sipas njerëzve që mendojnë, ka ardhur të njëjtën mbrëmje së të mërkurën në mbrëmje. Kjo s'ka lidhje dhe ti nuk e madhron dhe nuk e veçon këtë natë me agjërim se kjo ishte traditë, ishte në më thanë zanati, ishte tradita ju që ti për herë të agjërojsh. Pra, nuk është qëllimi yt që ti ta veçosh këtë ditë këtë natë me adhurim. Përndryshe, nëse ti e veçon, e cakton, atërës Muhammedi sallallahu alaihi wasallam thot, la të khdasu lejletul gjumëa, bi qiyamin min bejni lejaliha. Mos e veçoni natën e gjumëa, me namaz të natës prej netëve tjera. Asë mos e veçoni, thot, ditën e gjumëa, bi qiyamin min bejni ejamiha. Asë ditën e gjumëa, thot, mos e veçoni me agjërim prej ditëve tjera. Pra e kemi të ndaluar që natën e gjumëa të falim namaz natë duke veçuar se është nata e gjuma. Po veç asaj e kemi të ndaluar edhe që të agjerojmë ditën e gjuma. Illa, thot Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, illa e jekune fi saumin yasumu ahadukum. Për veç se nëse ka pas tradit, e ka pas, dhe më thënë, si shprehje dikush që të agjeron, dhe kanë ardhur tre ditët e bardhë të muajt, kanë ardhur në ditën e gjuma, ti do agjerojsh, ose do agjerojsh e njëtë dhe gjuma, do agjerojsh e gjuma dhe shtun, a më ta agjerojsh vitëm e gjuma, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka ndaluar. Dobija e gjasht me radh është se e kemi obligim të besojmë, të mendojmë se udhtimi Muhammedit sallallahu alaihi wasallam mbi 7 katë qiell, prej Qabes, Mesjidul Aqsa, mbi 7 katë qiell ishte me trup dhe me shpirt. Nuk ishte vetëm me shpirt, po ishte me trup dhe me shpirt, duke u bazuar në argumentet pastra qarta që janë përmendur në Kur'an. Pikë së pari, ne e dim shumë mirë se udhtimin Muhammedit sallallahu alaihi wasallam e bëri përmes një kafshë me emrin Burak. Burak që është ma shumë se sa gomari, e nuk është, do më thanë, mushka që ka i thona neve, jo kali, do më thanë, e as pela, po që ka është mes kali dhe peles. Asashtu, asashtu. Pra qka, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ypin bi këtë kafsh. Nëse ishte kafsh, nëse ishte udhtimi vetëm me shpirt, pse Muhammedi sallallahu alaihi wasallam kishte nevojë që të ypin bi këtë kafsh? Pra kjo aludon në atë se udhtimi Muhammedit sallallahu alaihi wasallam ishte me trup e me shpirt. 1. 2. Allah subhanahu wa taala tha: Subhana alladhi asra bi 'abdihi. Ti madhror qoftë Allahu ai i cili ja mësoi robit të tij që të udhëton. Nëse ishte udhtimi me shpirt, mund Allah subhanahu wa taala do të thoshte bi ruhihi, shpirtit të tij, e jo robit të tij. Dhe si do të argument i tretë, kur Muhamedi sallallahu alaihi wasallam tregoi kurajshve kur përhap lajmi se ka udhëtuar për një moment gjatë natës prej Qabes, Mesjidul Aqsa, pastaj mbi 7 katë qiell, çka kurajshët e përgënjeshtruan se besuan Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Si këtë kishte qenë udhëtimi me shpirt, do ta besoni kurajshët. Pse? Se kurajshët besoni dhe kishin parasysh se njeriu mundet me mendjen e tij në xhum të udhëton prej vendi në vend. Çësh botë, çësh dynjas mund të udhëton. Ato i besoni këto gjëra. Mirë po kur u tha se me trup udhtim e shbo, e këto e përgënishtruan Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, përveç se Ebu Bekrit radiallahu ta'ala anhu, i cili e besoj Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Dhe si dobi e fundit, jo, dobi e para fundit, pra do t'i përmendim të dobi, inshallah bidhnila, dobi e 7 më radhë është se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam çka përfitojmë pra nga ky udhtimi Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është profeti më i mirë nga të gjithë profetët e tjerë. Dhe falë Allahu subhanahu wa taala që neve na ka bë umet i Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe se ne jemi umeti më i mirë prej umeteve të tjera. Të cilën gjë edhe e shpreh Musa alaihi salam kur e takoi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam në këtë udhtim që e bëni Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Nëse ne e bëjmë mundësia të gjeratë në marrë se të vazhdojmë, do vazhdojmë dhe do t'i përmendim. Pra Muhammedi sallallahu alaihi wasallam si profet më i mirë ishte ai i cili doli para profetëve të tjerë dhe u afali namazin, pra ishte imam i të gjithë profetëve. Nga kjo, pra përfitojmë se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam si khatmul anbiya wal mursalin, si vula e profecisë, Allah subhanahu taala e zot dhe si profet më i mirë, në anën tjetër nuk duhet harruar se neve Allah subhanahu taala na ka zgjedhur si umet më i mirë prej umeteve tjera. Dhe prandaj natë di duhet ta falenderojmë Allah subhanahu taala që na ka bërë prej umetit Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Dhe si dobi e fundit, dobi e tetë me radhë,
disa njerëz, Allah, lusim Allah subhanahu wa taala që Allahu t'i uzon, të cilët e festojnë, masi që e nisëm këtë ligjërat me festimin e Isras dhe Mirajit, edhe do ta përfundojmë me këtë dobi, me radh, njerëzit të cilët e festojnë këtë nat Isra dhe Mirajin dhe ja urojnë njëri tjetrit siç po e vërejnit më të madh në Facebook, pra nëpër mesazhe. Ne u drejtohemi atyre njerëzve me këtë fjalë. O ti vëllejë, ti që gëzohesh dhe që postonje postime të ndryshme, shënime të ndryshme në Facebook, duke u arruar këtë natë të tjerëve muslimanëve dhe ishe tepër i gëzuar. Po duhesh të ta kesh parasysh se duhesh të halli i gjinde yte të jetë kundërta. Duhesh të shumë të jesh i mërzitur dhe duhesh të qajsh. Nëse realitet duhet ta festojmë natën e Isras dhe Mirajit, duhet të festojmë në mënyrë tjetër. Si me çajtje, duke çajtur. Pse duke çajtur? Po Muhamedi sallallahu alaihi wasallam thimin prej ku e boni? E boni prej mesjidul Haram, prej Qabes, në Mesjidul Aqsa. Po Mesjidul Aqsa janë durët kuajt, është tash? A është durët muslimanëve po jehudve? A është durët jehudve? Po ti për çka feston? Se uthimin e boni, kjo ishte ajo linia, ajo rruga e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Ti feston për çka? Ti gëzohesh për çka? Nëse sikur ishte dashë të festoheshte, do ta festonim me të çajtur e jo me gëzim. Pse? Se e kanë prekupu qatë vend johudet, armisht e Allahut dhe të muslimave, që lusim Allahu subhanahu taala që për shpejt kohë Allahu ta çliron atë vend. U thuemi që atyre njerëzve, ju të cilët e festoni këtë natë, a keni argument për këtë natë? Po ju s'kemi argument. Se Allahu thot kul hat burhanakum in kuntum sadiqin. Thuaj, ne jepni argumentet nëse jeni të drejtë. Nëse jeni të drejtë, ne jepni argumentet. Po s'kemi argument. Atëherë fahsanul huda huda nabi sallallahu alaihi wasallam. Uzimi më i mirë është uzimi i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është ai i cili e bëri këtë udhtim. Nëse ishte dash që të festohet, do ta festonte Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Do ta festonin shokët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Po do ta festonin edhe dietarët e katër mëdhëbeve e Merat. Po askush nuk e ka festuar këtë natë, prandaj mos të hupim kohë me çeksigjëra dhe sa herë çdo vit kur të vjen kjo natë, sa herë ne vetë përsërisim të njëjtat polemika, të njëjtat kundërshtime, duke ditur, duke pasur parasysh se nuk ka argument se cila natë ka qenë nata e Isras dhe Mirajit. Mos të harojmë se Allahu subhanahu wa taala për të ne pranuar veprat tona, ibadetet, adhurimet që i bëjmë, kemi dy kushte. Nëse na mungon njëri kusht, Allahu subhanahu wa taala nuk e pranon. Kushti i parë është ikhlasi, sinqeriteti, kushti i dytë është të jetë përputhshmëri me rrugën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Ti çka feston? Nëse është jashtë ta praktikës së Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, mos harro se Allahu subhanahu wa taala as që ta pranon, po aq më shumë të largon. Ti largohesh pra do, mos mendos se me festimin natës e Isras dhe Mirajit ti arrin diçka të afrohesh. Dhe ne kur të këshillojmë ty nuk do të thotë se ne të urrim, të këshillojmë se ti po largohesh prej Allahut dhe se ti nuk arrin asgjë po përveç se që humb. Largohesh edhe aq më shumë nuk do të mundsohet ditën e ahiretit që të dërmjetson Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, të bën shefat Muhamedi sallallahu alaihi wasallam për ty. E ne jemi umeti Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. E si jemi umeti Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ditën e ahiretit mos të na mundsohet neve që të bëhet shefat për ne. Lus Allahu subhanahu wa taala që Allahu të na mundson shefatin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam ditën e ahiretit. Lus Allahu subhanahu wa taala që Allahu mëkatet të na fal, rrugët e drejtë Allahu të na drejton, për çdo të keq që Allahu të na mbron. Umetin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam Allahu në rrugë të drejtë e uzon. Lus Allahu subhanahu wa taala jallat fi dawz bashme pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Allahu tana bashkon. Aqulu qawli hadha wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin. Hayya